Zhytar i gjoshprejët se në qarqet Shkodër, Lezhë, Durrës, Tiranë, Fierë dhe Vlorë mund të ketë vërshime të shpejta të lumenjëve të vegjël malor dhe rrëshqitje të dherave dhe se në zonat urbane në këto qarqe mund të shfaqen probleme me përmbytje të lokalizuara në varësi të gjendjes së kanalizimeve. Ndër të tjera njoftohet se temperatura do të variojnë nga 20 gradë Celsius deri në 26 gradë Celsius në zonat bregdetare, 20 gradë Celsius deri në 28 gradë Celsius në vendet e ulëta, si dhe 16 gradë Celsius deri në 25 gradë Celsius në vendet malore.